Jemi në lëndën kimia nëndë. Tema që do të rajton është reakcionet e metaleve me oksigenin. Për para se të kalojmë të reakcionet e metaleve me oksigenin, doja të të rishja vë tuaj për të përkufizuar se qëfar janë metalet. Metalet janë element kimik, të cilat ka në shtresën e ashtë me elektronike një dhe në tre elektrone. Ndodhen në të majtë të zigzakut të sistemit të tabelës të sistemit periodik, Por, pyetja që ne do t'i japim përgjigje sot është si veprojnë metalet me oksigjenin. Për t'i dhënë përgjigje, e kryejmë në formën e një eksperimenti. Si gjithmonë radha e punës do të jetë. Përgatitja e mjeteve të punës, kryerja e eksperimentit, vrojtimi, mbledhja dhe parashitja e të dhenave, interpretimi dhe nëzjerja e përfundimit. Shojmë përgatitja e mjetëve të punës. Mjetet e punës që do të na duen për të dhënë të mundur reakcionet e veprimit të metaleve me oksigenin do të jenë lamba bunsen, kapse metalike, lugë metalike, metale në formë pluri, teli ose shiriti dhe të tjerë. Mjetet e punës i kini të parashitura në ekranin tuaj në kushtet laboratorike, ne të përdornim këto mjetët e pune për të treguar se cila do ishte produkte që formoheshin nga reakcioni metaleve me oksigenin. Metalet që ne kemi marë janë natrum, magnez, zinc, hekur dhe bakër. Natrumje është metal përfajsues i grupit të par A. Magnezje është metal i grupit të A. Zingu, hekuri dhe bakri janë përfajsues të metaleve kalimtarë. Shohim se si do të veproj magnezi me oksigenin. Magnezi ka djegje të shpet, që do të thot vepron vrushëm me oksigenin. Magnez plus oksigen do të na formohet oksid magnezi. Flaka e bardhë që formohet është shumë ndryqme. Shikojme dhe një reakcionin, magnez plus oksigen, oksid magnezi kemi vendosur koeficientet përkatës për të kryer barazimin kimik dhe në të njëjtën kohë formula e oksidit të magnezit është e tillë duke patur parasysh valencat përkatëse të oksigjenit dhe të magnezit. Djegja e hekurit. Hekuri digjet nga dal. Digjet me shkëndijat të verdha dhe më shpejt në form pluri ose ku kemi hekur në form fjesh. Në varësi të sasisë oksigenit që përdoren, Prodohen tre tipe të oksidit e hekurit, oksidi hekurit dyvalent, oksidi hekurit trevalent dhe magnetiti. Kryesisht kryohet oksidi hekurit trevalent si pas reakcionit. Hekur plus oksigen, oksid hekuri trevalent. Ju rikujtoj edhe njerë reakcionin kimik të bashkëveprimit të hekurit me oksigenin. Dojet hekur plus oksigen, oksid hekuri trevalent janë vendosur koeficientet për katës për ta kryer, për ta kthyer këtë reakson në barazim kimik. Edhe njëherë, veçoritë e djegjes së hekurit, kemi djegje të ngadalt, digjet me shkëndija të verdha dhe djegja bëhet më shpejt kur ekuri është në formën e plurit apo në formë fizore. Në varësi të sasisë oksigenit prodhohen të tre oksidet e hekurit, dy valent, tre valent dhe magnetiti. Kresish kryohet oksidi hekurit, tre valent. Diegja e, Diegja e zingut pareqitet në figurën që ju shikoni në ekranin të uaj. Zingu digjet më shpetë se hekuri. Flakat ndryshon në gjurë të verdë dhe reakcioni i diegje së zingut është zing plus oksigen, oksid zingu. Pra dhe njerë, zing plus oksigen, oksid zingu. Janë vendosur koeficientët për taktyar në një barazim kimikë. Metalin tjetër të cilën ne do t'a marim në studim është bakri. Si digjet bakri e kini në figurë, djegjen e bakrit, në filim bakri skuqet dhe më pas digjet më nga dalës të sa hekuri, krion një shtres të zezë në si përfaqe. Pra, në filim skuqet, digjet më nga dalës të sa hekuri dhe krion një shtres të zezë në si përfaqe, reakcioni i djegjes së bakrit, ose reakcioni i veprimit të bakrit me oksigenin do tishte bakr plus oksigen jep oksit bakri. Bakr plus oksigen jep oksit bakri. Shohim metalin tjetër, djegja e natrumit. Natrumi, duke qënë se është një nga përfajsuesit e grupit të para, të metaleve të grupit të para, është edhe mjaft aktiv. Filimisht, a i lëngëzohet, pas ta oksidohet. Digjet më shpet se sa të gjithë metalet e tjera, dhe për këtër neve do të shpegojmë varet nga vetit metaliket të se cilit element që neve shpeguam. Gjura e flakës ndryshon në portokalli. Reakcionin e djegjes së natrumit e kini, natrum plus oksigen, jep oksid natrumi, dhe në rastet ku kemi temperatura shumë të larta dhe në 200°C, Në vënd të oksidit të natrumit, kryojt për i natrumit. Na 2O plus oksigen formohet na 2O2. Pra, oksid natrumi plus oksigen formohet për oksidi i natrumit. Edhe njerë, natrumi digjet më shpejt se sa të gjithë metalet të tjera e që kemi marrë në studim. fillimisht a i lëngëzohet, pas ta i oksidohet. Gjurar flakës ndryshon në portokalli, në kushtet e një temperaturë normale, nga bashkëveprimi natrumit me oksigjeni formohet oksid natrumi, ndërsa në rastet kur kemi temperatura shumë të larta, që mund të shkojnë dhe në 200 gradë Celsius, formohet peroksidi i natrumit si pas reakcionit të pareqitur në ekranet tuaja. Thamë që, u përgatitën mjetet e punës, kryem eksperimentet për kace, ta një do sistemojmë të dënat në formën e një tabele. Në kolonën e parë kemi të vendosur metalet që morëm në studim dhe në kolonën e dytë do vendosim vrojtimet që pam. Në rastin e zingut, thamë që digjet më shpejt se hekuri, shëshirojt me shkëndjat të barda, flak të ndryqme, reakcion i formimit të i digjes së zingut, ose i bashkëveprimit të zingut me oksigenin, do ishte zing plus oksigen, oksid zingu. Në rastin e magnezit, kemi digje shpejt, flake e bardë shumë ndryqme, kërcitje e letë. Reakcioni i djegjes së so, magnezit ose i veprimit të magnezit me oksigenin do tishte magnez plus oksigen do të formoj oksit magnezi. Në rastin e hekurit, digjet me shkëndjat të shëndryqme nëse në është në formë pluri apo fjezor, reakcioni djegjes e hekurit kemi hekur plus oksigen në formojt oksidi hekurit trevalentë edhe oksidet e tjera, por më i zakonshëm thamë që ishte oksidi e kurit trevalent. Bakri, si përfaqa e bakrit, e rësohet që do të thotë se kryohet oksidi ti. Te flaka vje një rejnë njërë e gjelëbër në qose i hedhin bakr plur, veprimi është nga daltë, reakcioni i veprimit të bakrit me oksigenin do të ishte ky, bakr plus oksigen, oksid bakri. Dhe natrumi është mi shpejt se elementet e tjera në reakcionin e diges së natrumit dhe në bashkëveprim, në reakcion e bashkëveprimit më oksigenin. Flaka shumë e shëndriqme, në kushtet e një temperaturë normale, thamë që bashkëveprimit natrumit më oksigenin do të najepte oksidin e natrumit dhe në rastet kur kemi temperatura shumë të larta, oksidin natrumit do të bashkëvepron të përseri me oksigenin dhe do të formoj peroksidi i natrumit. Si përfundim, Nga të gjitha reakcionet që pam, nga të gjitha eksperimentet që kryem me metalet e grupeve të ndryshme, pam që kur bashkërpron metali me oksigenin, do të formoj oksidi metalit që në rastin ton është oksid bazik. Në varsit të valencave që kanë metalet përkace, formulat kimike të metaleve do t'jen të tila si që janë pareqitura në ekran. Por, si do të radhiten metalet që neve pam në qofë do nisemi nga aktiviteti kimik, nga vetit metalike? Në qofë ju kujtohet, kur keni par vetit metalike dhe jo metalike, kur keni studuar sistemin, tabelën e sistemit periodik, kemi thënë që vetit metalike, brënda periodës, rriten nga e djatë në të majtë, dhe brënda grupit, rriten nga lartë poshtë, që do thotë që vetit, rritja vetive metalike, do të thot që këto metale që kanë veti metalike më të më bashkëveprojnë më shpejt me oksigenin, bashkëveprojnë më shpejt me ujin. Atere, kush ndodhet në të majt të tabelës së sistemit periodik dhe më poshtë, atere do të kishin veti metalike më të larta. Shojmë që, radha ose aktiviteti i metaleve rritet duke unisur nga bakri, hekuri, zingu, magnezi dhe natrumi. Qërë do të thotë kjo? Që veprimin më të shpejt me oksigenin airit e ka natrumi dhe veprimin më të gadart me oksigenin e ka bakri. Konceptet kryesore që pam në këtë tem janë metale, ishin të gjithë elementët që kishin një dhe në tre elektrone në shtresën e ashtme, që zinin gati 75% të elementve që ndodhe në natur dhe që ndodhe në të majtë të zigzaku të sistemit periodik, keme thëmë. Djegja është reaksoni kimik i cili bënd të mundu që të të shirohen sasi të mëdhatë energjisë si rezultati bashkëveprimi të lëndve me oksigenin. Oksit bazik janë oksidet që formohen si rezultat i Bashveprimit të metalit me oksigenin dhe rada aktivitetit tregon aktivitetin e një metali duke unisu nga vetit metalike të ti. Dhe tyrë, do të kini të shkruani reakcionet kimike të përgjishme të djegjes së metaleve alkalin dhe alkalinotoksor. Kujtoni, cilat janë metalet alkalin dhe cilat janë metalet alkalinotoksor. Metalet alkalin janë të gjithë metalet e grupit të para si që panë përfajsues natrumin, litiumin, kaliumin, ndërsa alkalin toksor janë metalet e grupit të dytë a magnezi, kalciumi e të tjerë. Shkruani e reakcionet e djegjes për kaliumin, litiumin dhe kalciumin. Do t'i vëmë se cilin nga elementet të bashkëveprojnë me oksigenin. Në rastin e bashkëveprimit të kaliumit, do të formojë oksidi kaliumit, oksidi litiumit dhe oksidi kalciumit në rastet kër ku ju kujtoj, ju kërkohen formulat e përgjithshme ose reakcionet kimike të përgjithshme, do ishin reakcionet kimike që neve pam. Metal plus oksigen, oksid bazik, do bazoheshim tek struktura e oksideve të metaleve të dhëna në ekran. Informacioni për sot ishte kry. Falenderit për vëmëndje.